është qelur në ambientet e Galerisë së Arteve në Shkodër, ekspozita me piktura autori Xhelosh Mitaj, e tituluar Xhelosh Mitaj e pikat ilirike. Pas një kohë të gjatë, artisti Mitaj afrohet me veprat e tij pranë publikut të Shkodrës dhe malësisë së madhe. Po të hosh ke peizazhe, ke portrete, ke këtë krimtari, ke moderne, po hosh janë një trilogjenish, janë kapshëm të tana. Ka shumë vite si punoj si piktor, ka 50 sa vite si punoj, ka hap shumë ekspozita, dhe po hosh të 10 vjetë e fundit, është e 4-ta si hapim në qytetit. Pikturat e tij ruajnë respektin për detajet duke ofruar oaze idilike dhe magjike që përçojnë thellësinë e natyrës. Veçanësia e këtij autori qëndron pikrisht në faktin sepse kena të bëjmë me një individualitet artistik të spikatën. Sepse ruan në vetvete pikrisht një pigment të fortë, jo atë ngjyror, por të kisha thënë filozofik, gati-gati pikturat e tija nuk janë më pikturat thjeshta që ne mund t'i vendosim në mur. Qëndron në një stat shumë nalt si artist. Unë ha mahnite me kulturën artistike që ka, nuk di sa një uri ka nga historiardit, po mu më shëmëltojnë shumë autor modern sot këtu. Autori Xhelosh Mitaj është një besnik i natyrës, prej se cilës edhe frymëzohet, ndërsa ekspozitet të tjera pritet hap në të ardhmen, jo vetëm në Shkodër, por edhe në qytetet e tjera.